Qeveria do të ketë gati në shtator paketën e dytë mbështetëse për familjet dhe bizneset që preken shumë nga rritja e çmimeve. Rishikimet në buxhetin e shtetit mundsojnë që mbështetja të vijojë edhe për 3 muajt e fundit të vitit për familjet më në nevojë, me të njëjtat kritere si në paketën e parë ku përfitimi parashikohet të jetë 3000 lekë në muaj. Ministria e Financave Delina Ibrahimaj në një intervistë për Vision Plus tha se kjo paketë nis zbatimin në vjeshtë. Kjo paketë, si dhe paketa e mëparshme, përveç mbështetjes me energjinë elektrike, merr parasysh dhe mbështetjen e familjarëve, njësoj siç bëm dhe në paketën e kaluar. Gjithashtu është krijuar hapësirë në buxhet me qëllim përballimin e kostove të ndërtimit në zbatim të aktit normativ. Ne synojmë që nëpërmjet kësaj pakete të vijojmë të nxisim ekonominë vendase. Hapësira do të mbulojë periudhën e vjeshtës dhe ne jemi duke e finalizuar. Por ndryshe nga paketa e parë, këtë herë qeveria ka menduar që të mbështesë gjithë ata fermerë që do duan të prodhojnë grur, duke i subvencionuar me qëllim rritjen e prodhimit. Detajet e skemës që do të aplikohen pritet të qartësohen në ditët në vijim. Do të vijojmë të mbështesim atë kategori bizneses fermerët pra me karburant, do të vijojmë të mbështesim transportin, do të mbështesim sektorin e peshkimit, i cili gjithashtu përdor gjërësisht karburantin, dhe kemi parashikuar të kemi një mbështetje e cila po detajohet për fermerët me qëllim subvencionimin e prodhimit të grurit, duke qenë se gruri është një nga ato element të cilët kam më shumë munges në tregjet ndërkombëtare për shkak të konfliktit Rusi-Ukrainë, dhe po mendojmë që të hartojmë një instrument me qëllim garantimin e prodhimit të grurit për vitin e ardhshëm. E gjithë vëmendja në vjeshtë duket se do të jetë tek energjia, çmimet e të cilës në bursa kanë kaluar çdo parashikim, ndërsa pritshmëritë për mëtej nuk janë shumë optimiste. Është një buxhet i konsiderueshëm, i alokuar për mbështetjen e këtij sektori me qëllim që të garantojmë që do të ketë furnizim të vazhdueshëm të energjisë elektrike. Kjo duhet ndërthurur sigurisht me një politikë e cila nxit kursimin, qoftë tek familjarët, qoftë tek bizneset. Pasi vjeshta do të jetë vështirë, çmimet duket që do të vijojnë të rriten, ndonëse ne shpresonim për një parashikim ku piku do të ishte në qershor dhe më pas do të fillon të kiste një nga delsim, që nuk po materializohet, që do të thotë që dhe kostot e prodhimit do të vijojnë të rriten, dhe inflacionin do të ndikohet jo vetëm nga mungesa e disa për i produkteve nga konflikti Rusi-Ukrainë, por edhe nga kostot e shtuara të energjisë elektrike. Pavarësisht debateve, qeveria nuk ka në plan që të rriqet nga përcaktimi i çmimeve nëpërmjet bordeve.